shfrytëzoj rastin të gjithë vëllezërve për hajër të Ramazanit, pasi kemi fillim të muaji, duke lutur Allahun xhelal që Allah na pranon agjërimin dhe adhurimet tona në përgjithësi, dhe njëkohësisht të na bën të lehtë agjërimin e këtij muaji. Po ashtu e lutim Allahun xhelal që familja Shala e cila na ka ftuar sonte, na ka ofruar krejt këto të mira, na ka ushqyer këtë sofër të iftarit, radhë të parë Allahu inshallah u pranon këtë vepër të mirë, e ju jep bereqet, e ju jep shëndet e të mira gjithmonë. Besoj që të gjithë ju jeni edhe të informuar se sonte përpas që ka qenë kjo sofër iftari në këtë muaj të bekuar të Ramazanit, ky takim edhe ky iftar ka pas edhe një karakter tjetër. E karakteri i këtij iftari ka qenë edhe kryerja e akikave, për shkak se kreshnikit Allahu dhul xhelal ja ka falë një djalë Ibrahimin, inshallah ka jetë gjatë, jetë lumtur. Edhe vllaut ti kushtrimit Allahu ja ka falë edhe dy vajza. Njëna e kishte emrin Kleja, tjetra një fare emrin kogja të vështirë. E inshallah edhe ato kanë shëndet edhe jetë të gjatë. Edhe i kanë prej 4 desh, kështu që edhe iftari, edhe kryerja e akikës janë bë dy të mira. Kreshnikin e kemi edhe shok, edhe xhamat. Është edhe veteran i luftës, ani pse unë bashkë me to s'kam qenë luftë, unë kam qenë një pjesë tjetër, ky diku tjetër. Se një veteran tjetër këtu që është tha që mos harata më na përmend që na kon luftë. Po a gjabesh që tashme i përmend njerëzit e luftës që unë kon luftë këto ditë nuk është puna mirë. Nuk është puna mirë se tash do kanë dëshirë me tregu që si unë kon luftë se nuk po ju kënohet doja mirë, megjithatë e lutim Allahun dhul xhelal që gjithë ata që kanë jap kontributin për vatanin ton, inshallah Allahu dhul xhelal u pranon e i shpërblen. Vllazën po du një 2 fjalë në lidhje me këtë muaj të bekuar se e kemi edhe taravin, janë bodhe do të pamë në qytet, e ju e dini që të pamet kryen tash mas iftarit, e me i shfrytëzu ato. Sot në Hamam Xhamin drejke kom të regu një hadith pejgamberit a.s. që mi thonë të drejten vazhdimisht mu ka sill në mendje. Po kam dëshirë edhe njerët t'ja u përkujtoj juve këtë hadith, i cili është i vërtet, e transmeton Imam Muslimi, Rasulullah a.s. thot, ma min abdin yasumu yawman fi sabilillahi ba'ada Allahu wajhahu minan nari 70 kharifa. Kur ndokush për juve e agjeron një ditë në rrugë të Zotit, fi sabilillah, Allahu dhul xhelal ja largon fytyrën e tij prej zjarrit të xhenemit 70 pranvera. 70 vite. Që them të drejtën, kur e analizojmë këtë hadith, një njeri i cili agjeron një ditë të vetme, Allahu dhul xhelal ja largon fytyrën e tij distancë kohore, largësi 70 pranvera. Atëherë ne kur e bëjmë një kalkulim edhe thojmë atëherë cili është shpërblimi i atij që agjeron një muaj. Sigurisht se kur ja shtojmë një muaj rritet vlera e madhe, edhe rritet shpërblimi i madh i agjerimit. Unë jam i vetëdijshëm që ky Ramazan na ka rastis në stinin e verës. Sot ka qenë pak ma vap, ani pse s'ka qenë vap e madhe. Koha është mjaft e gjatë, diku afër 16 orë, nëse s'gaboj. Mirë, po këto nuk janë absolut problem kur njeriu vendos me agjeru. Për arsye se s'është më rëndësia është iftari në 8:30, mu më thiri ma herët një djalë prej Gjermanisë, thash na një iftar o tha edhe 1 orë e gjysmë e kemi. Diku ka Skandinavia shkon deri 20 orë ose 21 orë agjerimi. Po besomni nuk është ajo problem se njeriu kur vendos me agjeru, agjeron. Zatën Ramazani agjerohet me zemër. Ramazani agjerohet me itikat. Ramazani as nuk agjerohet me shëndet, as nuk agjerohet me mosh, ani pse edhe shëndeti edhe mosha janë elemente shumë të rëndësishme që ndonjëherë njeriu e lirojnë për këtij obligimi. Po Haxhi Shefqet Belegi është, besoj që gjithë njëni, është me izin në Hamam Xhami. 84-5 vite, sot kur shkova me fal drekën, kish punu një 2 orë në bashkët Hamam Xhamis, ty e pastru barin edhe ato vareza, edhe e pash masi që ndis në ora 5-15 me bicikletë kadal. Tha ndajt atë i stash në xhami, po shkoj një orë me pushu, apet tha shkoj për iftar. Nëse një njeri 85 vjeçar që në parim
dispozitat fetare e lirojnë këtë njeri për agjërimit. 85 vjetë se ka bërgjë. Mirë po, nga dëshira e madhe, dënë me agjëru atëre, pse një djalë i ri 20 vjeçar, 22 vjeçar nuk dënë me agjëru? Pse nuk dënë? Pse ai ka mungesë të moralit. Ai morali fuqishëm. Ai morali kur thot po, kur thot jo, jo. E kjo neve na nevojitet dhe këto na dhuron Ramazani. Këtë mësim na dhuron Ramazani. Pejgamberi a.s. thot "Walisaimi farhatani". Ai që ngjinoni ka dy gëzime. Një gëzime ka në dynja kur vjen koha e iftarit. Gëzohet në radhë parë që e përfundoi këtë obligim, po ashtu gëzohet se ka ardhur momenti i ushqimit, e largon etjen, urin, gjithkush gëzohet, është krejt normale. Gëzimi i vërtet, gëzimi i dytë është nesër kur takohemi me Allahun. Robi kur takohet me Allahun dhe e sheh çfarë shpërblimi të madh agjerimi ja ka sjell, ky është gëzim i jashtëzakonshëm. Është gëzim i madh. Në sot i kemi pas dy gëzime, kur jemi te gëzimi, i kemi pas dy gëzime, ndashta nuk keni pas rastin më njoftu edhe me ditë. Gëzimi i parë ka qenë Blerim Devolli, djali Haxhi Ibrahim Devollit, e ka bo një mirësi të madhe, ja ka ble një banesë një gru se cila është e vej, me prejardhe prej Kamenicës, të cilës burri saj i vdekur ja kalon 3 jetima, ja ka ble banesën në Prishtinë, edhe sot ja ka dorëzu qelsat, e ka thirrë edhe imamin e xhamisë Haxhi Ibrahim Devollit, edhe banesa e re, sa po kanë hi banorët në atë kompleks, e mobilume. Me të vërtet, kjo është një punë e cila na gëzon të gjithë neve. Dhe me të vërtet, ndoshta keni me pas rast me i pa dhe incizimet në media, sa vaji, sa emocioni, se mi ofru disa jetimave, kokën, strehen e kokës, është shumë punë e madhe. Zoti i shpërbleft. Një gëzim tjetër që ka fillu në qytetin ton është një burr i cili është shpërngul herët prej këtushit në Turqi. E ka emrin Ganidaci, pronari i Hotel Baronit e Goldit e Zagrebit, që kush është tregtar e njohin, i ka pagu djetë 30.000 euro. 30.000 euro kesh. Për me marë ushqim 600 familje hargj. Unë sot isha zbashku me Lenken, sa qika e shefqet sa qis, në kalëshu Blerim Devolli një depo poshtë atje në fabrikën e baterijave, dhe vëllon gjdo familje e merë një thesmil, 10 kila vaj, 5 kila oriz, 10 kila sheqer, dhe më thonë një hargj, 30.000 euro. Kjo nuk është hera e parë se Ganidaci kur u kon gjallë i ndjeri Rahmetlia Salishabi, e ka pas aktivitetin e tina, pastaj e ka vazhdu Haxhi Akia, Hakidaja, e pastaj gjithë tjerë. Kjo është një vepër e mirë që duhet të na motivon edhe neve. Ne në Kosovë nuk jemi shumë të pasur, po për Zotin nuk jemi edhe bashkë fukare, po flasë në përgjithësi. Pse? Se në vitin 2013, depozitat në bankat e Kosovës të njerëzit që kanë qukë dhe kanë depunu mjete, jonë konë afer 3 miliard euro. 3 miliard euro. Ka njerëz par shkolla në dhuron neve sa agjerojmë ndjenjen më konë fukara. Kur jenë gjinushëm, ti e përjeton për këto orë këtë ndjenjë. Edhe e kujton një njeri që s'ka që ka me hongër dhe me pi, sa agjerimi ty të bënë qashtu. Ka kësi njerës që kur zgjohen sabah, zgjohen me bark të thatë. Ka njerës në Kosovë që kur vjen dreka, mesi ditës, alo e ka barku në thatë, se s'ka që ka hanë. Ti kur agjeron, e ke mundësin me përjetu spaku në mënyrë të përkoshme në lëkurën tonë dhe këtë njeri që është bark thatë. Prandaj duhet na shërben ky muj të solidarizohemi, të kryjmë obligimet tona karshi Bashkisë Islame, të kryjmë obligimet tona karshi muslimanëve, karshi fesë tonë, edhe karshi vatanit tonë. Zoti është shpërbleft të gjithëve, edhe një herë Kreshnikit, Axhabeq, doktor Haxhi Skender, edhe gjithë tjerëve, Zoti ju dhash bereqet. Inshallah në familjen e juaj gjithmonë vim për hajër, e vim për gëzime, e na shtroni gjithmonë për hajër e për gëzime. Ata fëmijë inshallah kanë jetë gjatë, jetë lumtur me nafak. Zoti ju dhash bereqet. Faleminderes.